Më lini t'ju qoj pas në kohët kur nuk i flisnim njëri tjetrit për dekada. Dhe t'ju pyes, ishte më mirë ashtu? Dhe nëse do të kishim vazhduar të mos i flisnim njëri tjetrit, nëse do të vazhdonim të qëndronim në barrikadat e së shkuarës, sot mund të kishim qenë në një pozicion shumë të keq të gjithë ne. Me të gjitha krizat që janë shpalosur vetëm në kufit e Evropës, por nuk jemi kështu. Natyrisht, kemi një mosmarrëveshje të madhe, apo le të themi, nuk është një mosmarrëveshje sinqerisht, por një distancë mjaft e madhe, më shumë se sa një mosmarrëveshje, kur bëhet fjalë për atë që ju e quajni Kosovë e Metohija, dhe atë që unë e quaj Kosova. Por a është kjo një arsye për të mos folur? Apo është një arsye për të folur më shumë? Mendoj që është një arsye për të folur më shumë, dhe me qëra fjala. Edhe procesi i normalizimit është në një tjetër pozitë sot. Dialogu është në një pozitë tjetër sot. Dhe unë besoj fort se edhe pse të gjithë mund të marrin merita, mendoj që meritat u shkojnë qytetarëve të këtij rajoni dhe nevojës për të mos i quar njerëzit në buzën e një humnere tjetër. Dhe më duhet t'ju them që jam takuar me Kryeministrin Kurti para pak ditësh dhe e pash ishte shumë më i hapur dhe konstruktiv se sa më parë. I thash ati, ja thash publikisht dhe e përsëris, se është shumë rëndësishme të nxisim e të sigurohemi që si pjesa e asociacionit dhe aspekti fetar i dialogut të garantohen 100% për qytetarët serbë në Kosovë që janë fakicë dhe duhen parë si urë e së ardhmes, jo si një problem midis të gjithë dhe nënë të ardhmen. Sinqerisht, to nuk janë më tabu, dhe i thash ati që ka mbështetjen tonë të plotë për të ecur për para dhe një parsoj për të lënë pas krahëve të shkuarën dhe ato që farë kanë qenë retorikat e fjalët e thëna në të shkuarën që nuk kanë ndihmuar. Pra, çfarë po bëjmë këtu praktikisht? Ne jemi këtu jo për ne. Nuk është një vizitë turistike. Nuk është diçka tjetër. Por jemi këtu për prodhuesit tanë, prodhuesit e verrave, që është shumë më tepër se sa një produkt, është emri i një vendi, është kartë vizita e një vendi, dhe ne e dimë shumë mirë, e jemi këtu me ta për t'ju hapur atyre dyert e një prej panajireve më të mëdha në mos më i madhi i verrave në botë. Kështu që çfarë ka të gabuar këtu? Asgjë. Në të kundërt, do doja të bëja më shumë dhe siç e tha Dimitri, duam të bëjmë më shumë me panajirin e bukës, duam të bëjmë më shumë me panajirin e verrave që do të ketë edicionin e dytë, duam të bëjmë më shumë me fëmijët, me artin, me kulturën dhe duam që të gjithë të përfshihen. Ashtu si që thamë më parë, Ballkani hapur, panajiri i verave të Ballkanit hapur, është për të gjithë prodhuesit, nuk është vetëm për prodhuesit nga Serbia, Shqipëria, apo Maqedonia e Veriut. Dhe nëse prodhues nga Franca, nga Italia, apo nga Australia, vinë, atëre, çfarë pëndodhë me prodhuesit nga Bosnia, apo pse prodhuesit nga Kosova, apo nga Malizijo. Kështu që na duhet të ecim në këtë drejtim dhe më besoni. Me të gjitha shpërqëndrimet
të gjitha problemet, me të gjithë patriotët me cilët na është dashur të merremi dhe e them që janë patriot, por nuk mendoj që janë patriot, kudo që janë në hartën tonë, sepse patriot nuk është dikush që për të dashur vendin e vet duhet të urrejë vendin tjetër. Dhe për të lëvduar vendin e vet i duhet të djegë një vend tjetër. Ndaj, na duhet të vazhdojmë për para, jemi në një pozitën më të mirë që kemi qënë do njëherë në historinë e këti rajoni. Dhe edhe njëherë, meritat nuk janë të rëndësishme, gjithë kush mund t'i marrë këto merita, jam shumë i lumtur, të shohë bëhen, shëban, të gjithë të marrin merita për përpjekjet që po bëjnë, për procesin e Berlinit, në të voglën tonë, ne po bëjmë më të mirën.